O se mete una canzone per. Solo uno. Profesor, si je, se pula qik zëri, se mu fik bateria. Kemi lungo, si je? Mirë, posso un minuto che c'è il professore grande aquí di professor di università. Jeta është e bukur, i thoj atyre, lungo, jeta është e bukur. Qa Ja, bën, lungo? Professore. Ciao, come stai? Ah, ok. Ue, lungo, Tobos vjen? Tutto bie, po kisha gjata vetë, tani u fik telefoni dhe ika poshtë, mora tjetrin. Më ra live-i. O, bo, Si ka bo, bo. mundësi? O profesor, si e shpjegon ti që bie live-i, për shembull, ikën interneti i zë 10 minuta, të bie live-i direkt? E po ikën do ajo. Qa ke bërë në gjë? Ke në i mendje të forti me në një dënim? Me qa dënimi jo dhe? Unë jam këtu, mes grataçelave, piscina. Të hidhesh nga aty me kokë. Hidhem të piscina, hidhem unë. Na gradaçela me kokë, na i trego sa lart është. Tregoje telefonin kështu. Prit të vë një muzikë, se po përshëndesja shqipet e Kosovës. Po sa prilo. O profesor, më fal pak va. Vazhdo. Ah, non si può, lascia, lascia, lascia. Tranquillo. Sono con professore, tranquillo, metti la tua, tranquillo, lascia. O professor, metti, sì. Faleminderit. Mettiamo la musica, po vura i muziku, po përshëndeta të tërë njerëzit, do të gjoj nga larg që mos bëj zhurmë. Grazie, scusa. Voi siete positivos, gente buena. Gente buena, claro. Panameño. Panameño. Somos panameños. ¿Usted? Io Albania. Albania. Conosci Albania? No, pero puedo. Stai in Europa, Europa. Europa. Ah, europeo. Ojalá fuera de un día para allá. Sono esta canzone di prima. O professor, Na like. Po, lungo. një sekond vetëm. Esta. Escríbame. Si. O profesor, një sekond, të lutem. Ore, po, ore, merr kohën që të duhet, ore, shejtan. Se unë vura një këngë për Kosovën, duhet përshëndes. Con una combinación única de Ah, príncipe, Hola. do i Disminuye los malestares digestivos menores, FLHMO, que apoya su sistema inmune. Que gracias a su tecnología A lodhi kjo reklamë. Hajde, profesor. O TikTok. Thank you, faleminderit. Tani dëgjohet nga larg dhe bëjt dhe muhabet. Po. Qa ke bërë në gjë, profesor? Qetësi, lungo, qetësi. Relax. Unë dua të bëj një përshëndetje për gjithë shqipet e Kosovës që më gjuajnë mua, më ndjekin, respektojnë, edhe na duan. Të tërë shqipet anë e mba Kosovë, Maqedoni, Malzin, Dërmenas, Fier, Durrës, Tepeler, ku janë të tërë. I përshëndesim me këtë këngë. Ne jemi pozitiv, i duam njerëzit, jemi racista, jemi të tërë një. Je dakord ti, profesor? Jam super dakord. Përshëndesim të shqiptarët dhe mba botës. Të Edhe tërë shqipet e bashkët, Fierit ere, lungo. Po, i përshëndeta. Bravo, lungo, bravo. Lungo është respektueshëm. Është i respektueshëm, lungo, e koni si doni. Po, profesor, po ne jemi pozitiv, va. Normale, lungo. Ajo është kryesorja. Ne jemi, tani unë do ta ul muzikën se e vura aq parë, po bëj muhabet. Në rregull. Scusa, puoi serrare, puoi abbassare, puoi abbassare. Përshëndetje, si ke kaluar? Mirë Lungo për zotin qetësi, mirë. Gjynat qami. Ti si ke kaluar? Unë jam super fare, super pozitiv. Njerëzit na duan. Jemi mirë me aventura, jemi mirë, do ikim në Costa Rica pas nesër, ose në Jamaica. Në Costa Rica do vesh apo në Jamaica? Jamaica, ke vajtur në Jamaica, në Jamaica ik. Kam vendosur, jo, në Jamaica do vete po s'doli viza për Costa Rica. Ha, pse do nxjerrësh vizë për Costa Rica? Po, Po Lungo, po nuk të thonë gjë aty që të ka mbaruar tremujorshi apo lejohet ande? Unë jam me kartë soggiorno evropiane, suedeze dhe italiane. Ah, pra ndaj që e s'dis kështu ti. Po, Bravo Lungo, bravo. Më nxin jetën dhe këta punë muzik tani do vete te dhoma më mirë. Ku e do ti të ri këtu apo ti ki te dhoma? Ik te dhoma, më mirë qetësi bëj muhabet. Po, ja erdha. Prit, Okej, s'ka problem. Ke qenë zhurmë, po nuk ka gjë. Profesor, ama jeta është e bukur, ama ka lezeta. Jam Relax. e fat, duhet ta pranoj. Ore, jo fat, po jemi shumë fat ere Lungo, çfarë diskuton? Okej. Hajde, çuna! Username, faleminderit, username. Ja se vajta te dhoma, prit. Okej, në rregull. Një sekond. Lungo si kap interneti dhe në ashensor ore çuna, me një vesh apo jo ore. Apo i ngeci edhe Lungos, tash se na ngece vetëm ne internetin në ashensor. O profesor, më dëgjon mua ti? Ore, Më dëgjon? po. Por s'të dëgjoj. Por unë se dëgjoj ata. Më dëgjon? Prit, prit, prit. Ua, unë se dëgjoj ata. O profesor, më dëgjon? Ka ikur zëri ata. Prit, do të marr prap. Do hy me këtë, me këtë. Të me gjumë, e di. Poka, paka, poka. Ah, bëj shaka, po le të bëj Allah. Të bëj, ku është problemi? Profesor, ore se mori ujë telefoni, u lag telefoni, prandaj po të pyes. Jo çik, para 2 minutash mu lag telefoni. U futa në pishinë dhe iku zëri, prandaj të pyes që se nuk mbase s'punon mikrofoni, më kupton? Tani e mora veshu që po bën kastile ti. Jo, prit. Një sekond, se mu lag telefoni. Ikri vetëm se do merre me ty unë vlla, ikri me zorrat andej pastaj ca? Ke nga tru TikTok shko vlla. Ca s'ke me bën ti vlla? Ure mu lag tele, e po profesor, qofse ti do tallesh, po profesor, po u talle, unë iki. Po bëj shaka, ore, mos u fiko marr, po u talle thotë ai. Po prici, po unë po të them që mu lag telefoni, u hodha te piscina, edhe bllokohet mikrofoni ndonjëherë këtij telefoni tim, nuk dëgjohet, prandaj po të pyes. Po unë të thash 3-4 herë ore që po dëgjohesh, po dëgjohesh, po dëgjohesh. Unë thoj po. Ti thoshe jo nuk dëgjohem, më mirë thash unë në rregull. S'dëgjon Po pa gjë. prici, Se mu lag telefoni te pishina, kupton? Edhe mikrofoni, ky telefoni im ka probleme. Ka probleme, e kupton? A, ka probleme telefoni? Po, prandaj të pyeta u dhe ti e bere, ti e bere në momentin e duhur që u thash s'u dëgjoka me gjithmend, po kupton? Se po të isha me këte unë, po të isha me këte s'ma bëje dot skemën. Me këte, se ky dëgjohet. E po ç'faj kam unë pas andaj? Ti e bere në momentin më të duhur. Po të thash unë dy herë te ashensori, po ti s'e dëgjove se s'kishe internet. Ja ise, u Ermal, faleminderit Ermal, tani, sa ke bërë ndonjë gjë, profesor? Asnjë gjë Lungo, ja kisha bërë nja 3-4 ditë pushim, s'kisha hyrë TikTok e thash të hy njëherë sot ça bëhet. Pse u pash ty me Klevis Çelën dje me ca veta alla, pardje. E pardija, mbi pardjen, diçka e tillë. Pardje. Që bëhet lojra me dënime që u lye me baltë ai ça bëri. E u me zhavor se balt nuk kishte gjoja. Ah, po, ah. Me zhavor, me zhavor. Unë jam Panama, profesor, po kaloj një jetë të bukur. Jam shumë i lumtur që kam shumë mbështetës që po mbështesin pa fund. Domethënë, Shumë mirë. Jam i lumtur. Se më janë shtuar dhe gjujcat me nivele 40, 39, janë shtu pa fund edhe, po jam mirë, po eci, live ka shku 800 veta, 1000 veta, kemi ecur fuqishëm, vlla. Po shumë mirë, më bëhet qefi Lungo. Edhe jemi për në Costa Rica. Vetëm mos merr si ai hoteli që kishe marrë tek ai vendi nga isha andeja, vetëm si ai mos merr me. Një sekondë sa të heqin pantallonat se janë lagur, vlla. Mirë, vetëm mos na dil pa pantallona. Jo, jo, ja mbylla çik derën. Vetëm pa pantallona mos dil këtej, aman. Jo, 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 ja, ja. Se na tremb publikun. Ja, i vesha, i vesha. Tani jam rregull. Qa ka klevisjer, aman, re, qa ka klevisjer? Me ke është klevisi? Qa ka? Qa, po ti ish profesor? Jo, jo, pa mbaruar loja njëherë, jo. Po, ja, një sekonda. Të pret ty thot vetëm, më pret mua klevisi? Ah, A, më klevis, më klevis. Tani e puna, kemi në gango këtu nere. Që do gango në? Na gjuj në një avion në gjella. Avion? Qa avion i thot ky edhe? Ah, Ore, mos më del vetëm klevisi e çuna, mos gënjeni jo, shejtanër. gënjej njerëzit ty e profesor. I shara që gënjen. Profesor, qa ke bërë një si ke kaluar dhe qa bëhet andej nga Finlanda, si e gjendja? Islanda, Islanda. Po, më fal, Islanda, nga tro me Finlandën. E, Island, Island. Island, më fal. Është me Laçiani, po pse thoni ju është vetëm? Mos gënjeni. A do vem t'i rrajm një 2-2 në ata Lungo? Po ikën ai, Laçiani me atë s'duan me mua, se di, ka ndonjë gjë me mua, se di. Hajde ta provoj një futu. Futu. Po da të mbarojmë një lojën marrim në Indorezë. Po vesh dhe bluzën. E, të rrim çik më serioza, të rrim çik më... Tani unë di që ata do ikin me mua se di. Inshallah s'na shajnë, vlla. Jo, po për çfarë s'ka pse të na shajnë ata, ne s'u kemi bërë gjë të na shajnë. Se di unë, hajde dhe po na shanë s'ka gjë. E pranojmë. Do rrezikoj. Unë me Galën u pajtova dje. Po. Me Klevisin jo se të dy u zura me të dy u që bllokuan. Gala u bëm shok prap dje. Erdhi dje, e mbyllëm. Okej, po pse me Klevisin e zënë, di si zënë me Klevisin? Po thash me Galën me Klevisin erdhën te live se po shante njëri një giftere, Heraldi, qa ishte Heraldi? Ah, ka qenë njëri, ka qenë. Edhe Gala bllokoi dje, më zhbllokoi prap u bëm shok. Klevisi tani është i bllokuar se më ka bllokuar. Je po Gala është më tolerante, Klevisi është më inatçi, ha, më tepër inat Klevisi. A, nuk e di, pa. Po çunat marrin në Indorezo. U Kobra. Shkyer 200 në sekond. Po pse hodhën dorezën ata në aty lungo? Po mbaj dorezat Se na hodhën duhen për doreza, ata. hajde se kemi doreza, kemi. Po mbaj se na duhen për ata, nuk na duhen për njëri tjetrin. Po ata mbase ikin, do futem unë ikin. Si ore, pse do ikin ata? Dal do ta provokojmë një ne. Hajde provokojmë unë gati jam. Unë do t'i pyes valla, t'i them po ikën ata do të them për çfarë ikni, ç'është shumë muhabet. U Ermano, faleminderit Erman. Ja dale tani. Ja tua nisim live-in. Hop. Apo si nga ky? Kush jam karroce? Ma fal, tha se ishte një që është në karroce që futet me ne. Ka është kjo tabela, profesor. Po klevisti ose çfarë tha prandaj. Po çfarë bë do si kaluat? Pas foto me profilin, si më duket sikur ishte në karroce, sikur ishte dikush tjetër, ose ngatrova. Faleminderit që na ulon karrocë o Klevis. Respekt. Jo, jo, thash se ishte një ai që futet me me xhaxhain e babales apo ai me plot të rëna të para që është në karrocë. Se tha Ah, ky, me, me një po fjalë tha mua, ai bulet na me, me një fjalë, me një fjalë mua më ka rënë flokët do thosh ti. Ë, na lodhi ky apo. Po dëgjoj një herë sa Laçani, Laçan. po është okeu në makinës o vlla. Parë më Ta mbyll blava lajmi një- nuk ika. Gjysma e biletave ka dhënë pa lekë për këta allexhint ose për këta që janë invalidër. E mu u, u pas foton e profilit, Po, po po, mos më do se ishte ai pa dashje. Në rregull, në rregull. Po Laçan si eci ajo procesi shortit. Tu falje, tu falje, që të ma. Po sa ka ngelur? Edhe 20 thot. 20 bileta kanë. Një, dy, tre, katër, pesë, gjashtë, shtatë, tetë, nëntë, dhjetë, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 copë. Okej, kur të mbarosh ti këtë shorteun, do bëj unë një shorte. Po çuna diçka ti po iki fare unë vazhdoni shortet ju valla se s'kam nevojë për shorte unë.